Bashkia Lesh ka borxhe të trashëguara dhe kjo ka sjell mjaft vështirësi financiare për këtë njësi vendore. Edhe vitet e kaluara, kjo njësi vendore ka pasur këtë problematik. Thellimi i borxheve bëhet më shumë në kohë fushatash, kur institucionet lokale punësojnë njerëz më shumë se kërkesat e nevojshme, duke sjell kështu edhe shpenzime të mëdha financiare. Problemin e pranon edhe kryebashkiaku i Lezhës, por sipas tij, faturat e palikuiduara janë të grumbulluara ndër vite. Aktualisht niveli i borxhit është 500 milion lekë. Për zgjidhjen e këtij ngërçi financiar, bashkia ka kërkuar ndërhyrjen e qeverisë që të mundësohet likuidimi i faturave me këste. Për momentin që flasim është pothuajse në kufitë të flasme vjetra në kufitë 5 miliard. Pra, unë kam gjetur 6 miliard, kam paguar 2 miliard e gjysmë dhe e kam përsëri 5 miliard, sepse në momentin që flasim vazhdojnë të vinë përsëri borxhe të ndër vite. Imagjinoj, unë paguaj borxhe të vitit 2010, 2012, 2013, 2014, 2015. Ka krijuar jashtëzakonisht shumë vështirësi financiare, sepse thash minus 2.5 miliard nuk janë pak. Unë kam kërkuar gjithmonë nga qeveria që të na krijojë një akses larjesh me këste, do ta dinim ku jemi. Hapja e lejeve të ndërtimit në 6 mujorin e 2 të vitit 2018 ka arritur të ardhurat në bashkinë e Lezhës, por situata financiare vijon të jetë e zymt për shkak të borxheve të trashëguara ndër vite nga njësitë vendore.